Mirë se u rikthyet. Jemi në fluks punën e. Shkeni me ne në fund të fundit. Kemi realizuar recetën e parë do startojmë me recetën e dytë. Po vrapoj me shpejtësinë e erës, po vrapoj me shpejtësinë e erës sepse ja kështu e kemi minutazhin ditën e sotme. Më jepni pak grafikën e recetës së dytë, që është praktikisht fileto peshku e kam quajtur unë. Fileto levreku me levreku kemi në rastin konkret me një puré. Fileto levreku me lus pa kungulli dhe me perime. Po pureja e karrotës do jetë? Patjetër. Do jetë edhe pureja. Mua gjëja më e bukur që më pëlqeu këtu në fakt ishte çështja e luspave. Ne do ta shikoni vetë se sa bukur do dal. Realisht. Kështu që përbërësit më jepni edhe një herë se ato janë përbërësit. Ja tek janë, pra na duhet 250 g fileto peshku, pa dy fileto peshku. Ta themi kështu. Troçi na duhen 400 g karrota, vazhdo të vazhdo. Na duhet brokoli, asparag, nëse dëshironi, ne nuk e kemi futur në fakt. Perime, perime. Perime. Lule lakër, baby patate, panxar sheqeri, një limon, lajm, dhe kungull në fund. Perime. E tha edhe shefi vet, perime. Perimet mund t'i kombinoni si pas shijes tuaj. Tani aja shparaku është ishtë të një të qikë me thonë drejtë. Edhe mundohemi ta kështu ta eliminojmë në jera. E, ha? Unë do mundohem që të gjitha perimet t'i bëjnë nga një të gjitha në një të nxere, të fitojmë ko. Pa tjetër, nuk ka problem fare. E? Unë e di kohën, sa duan kështu që i heshin nga një. Hedhë gjitha bashkë dhe i heshin nga një. Në regull, i e eksperti. Po hedhë karotat parat, sepse karotat vënojnë. Ok. Shiko, mund të bëhet për shumëll me kocë? Nuk ka problem, që do dhe i peshku? Nuk është se është... Nuk ka problem. Qa ke nevoj? Qa do? Jo, me isha e lasha të kartë letrën. Kë letrë? Kë letrë? Jo, për që kemi letrë këtu, për të pastruar, ok. Filloj me kocën. Kjo nuk është thika perfekte për të bërës... Nuk ka problem, nuk ka problem. Jo, s'ka gjë, kjo është testi që i bëjmë në shefave. Shefa që i marim, nuk u zhinë ju dhemi, okej, hajde një qisë filetoni pak me... Puna është ta bësh duke mos pasur kushtë. Ja, se kushtë të bëjmë dhe unë, kur të kemë kushtë të tamam. Ani, për të filetuar peshkun, duen ca thika specifike. Por, unë e di shumë që shumica prej anvisave që janë duke në ndjekur këto thika specifike nuk i kanë. Kështu që ne jemi sa më popullor. Po, ore këto papar delet një sekund njerë. Një sekund njerë, një sekund. Po, mos t'i provoj unë. Të marrë një piru. Do më duhet dhe një luge sigurt. Fatjon. Pa? Do të t'jap notën live. Në dranëm. O, sa e mirë, sa e mirë, sa e mirë. Êshtë pa konservant, është diçka direkt kërpëburdhat, direkt krem dhe lidhja është... Êshtë e shkëllqyër. Êshtë, nuk e di do më thonë, është mrekulli. Ndjehet shumë mirë. Do më thonë, papardelet janë gatuar aj sa duhet, e para. E dyta, ndjehet shumë mirë. E lidhur e gjithë salca, ndijen pa diskutim kërpudhat, shia e kërpudhave është kryesoria, por ka një shijet veçantë, cila realisht ju bën që të mos pushoni së ngrëni. Kjo është sekreti pëse jemi në të shëndosh, se bëni këshu gjera shkaq të mira dhe pasaj nuk pushojmë do të së ngrëni ne. Ta mom. Ja pa këshu i bje. E më lidhër në kushinë. Nuk e di. Do të ndimoj? Ja, s'ka problem. Nëse ke nevoj për të ndimuar, më thuaj. Nuk ka problem. Jam asistenti më i mirë i kuzhinës. Pse jam kaq i mirë si asistent, se e di që do ha gjërat mira në fund, prandaj. Impenjohem vërtet. Se dua ta meritoj atë kafshat në fund. Atë po më ndihmove pak më të thikën Alban. Kë? Ma të thikën. Me këtë të vogërë? Pa. Ja, në vënd. Krip, pak piper, më ndimot tja ty. Në vënd. Krip, një malajësht, dhe kemi një majës të shefi të gjitha. Piper, ku të jetë parën, krypin apo piperin? Të dyja, nuk ka problem. Nuk ka problem? Pa. Oke. Dhe më dhe mund të jetë krypin? Po, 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 po. Kungullin e plesim rrethor, sa më hollë Alban, po? Që të kemi mundësi që në gjatë kohës që bëhet kungulli bëhet edhe peshku. Okay. Kjo, në fur, bashkë, po, kjo në fur maksimumi do 10 deri në 15 minuta, varet në shtëpi, pa jap kështu 10 deri në 15.
Dhe fillojmë. Tani më kapi paniku mua sepse shoforën. Jo, ska gjë. Një sekondë. O, sa e bukur, shumë e veçantë kjo. E vendosi luspa sipër, ha? Pa, luspa kungullit. Shikom, të recetën mund ta quajmë edhe levrek me luspa kungullit. Thjesht. Pa. Pak vajtë Albana dhe jemi gati. Patjetër. Pa ju liri. Ekstra i virgjër. I dhe një qik vaj. Ti edhe më erë zasi për kungullit? Po, kripi per pak, të dyja. Pjesa poshtë e mori marinimi, të shi pjesa sipër dhe ajo është gati për në furë, ndërkohë ne merrim me perimet, pastrojmë vendin, të bëjmë edhe purën edhe jemi gati. I dhini edhe njëherë një sy. Herën tjetër kur ta shikoni, do jetë pjekur. Ja, si është bërë, me luspa sipër. Peshku me luspa kungulli, shumë e bukur. Shumë e bukur dhe veçantë. E vendosim, nuk do doj shumë, ne do ta lëm pak më lart temperaturën, s'është duhet se e kam efektin e kohës. Okej. Okay. Megjithatë mos ta lëm në maksimum se mund na digjet. Ndërkohë pasaj... hodha brokolin, lulelakër, karrotën hodha pak më përpara. S'ka problem. Do thik tjetër? Pa. Portroni. Shpat. Ta kesh. Edhe sharr. Ta kesh. Mi gati, na zgjidhet pjatën Alban që do servirim. Unë them në pjatë shesht, okay. Mendoj që kjo pjatancë është okay. Shikoj pak. Okay. A? Okay, në rregull. Apo e do një... Jo, nuk ka problem, nuk ka problem. Më mund duket më e përshtatshme kjo. Kështë da e rëthoja me pika. Gjithë si atë, nuk ka problem. Kështë rëthoja me pika, po është se... Nuk është se nga prishë shumë punë. është si e thellë kjo. Nuk e, nuk... Ajo është më... është më e mirë kjo, më beso. Okej. Tani, për merak, i bëmi të pastruar të thjesht me letër. E, sa vite të punë kuzhinë ty? 16, kam filluar që 14 vjeç. Po, 14 vjeç, ha? Pa. Po mi ma... Që e i 14 vjeqarë që merë të kuzhinë? A një më thuaj. Kjo ishte diferenca. Që o do zgjidhim të rrugë, o do zgjidhim një rrugë tjetër. E zgjidhim të rrugën? Zgjidhim punën. Shqy që e zgjidhim punën? E shmërin, e tjere, tjere, të gjitha. Je penduar? Jo, asier. Duam darkë të apë gjumin e rrhatë. Ja, shumë dakord me ty. O, se harrova ta thoj, përka që po vrapojmë ditën e sot vjemi kështu me shpecin e erës. Kam gjetur patronazhistin tim. Ti ke patronazhist? Jo. Nuk e, jo? E kam gjetur dje, se e kishte emri tani. Gesi më duket e kishte. Gesi, përshëndetje. Na kishte gjithë si familjen patronazh, Gesi. Se si undjeva, se në fillim s'pa i gjeja dot. Ju thash të amishve të mi, more ma gjeni. Nuk figuron, thanë Alban, edhe undjeva i fyër. Thash për një sekond, të gjithë kanë patronazhista, po unë mua, pse më kanë harruar? Çfarë ka mund ndryshe? Ti e paske gjetë, ne dhe shi do kërkojmë të gjithë. Në fillim unë ndjeva shumë i vetmuar dhe i fyër që s'më kishin vënë, që pëse asë më kishte vënë një patronazhist, pastaj, këtë thonë mos mbet shpa miq, miqët e mi ma gjetën patronazhistin tim dhe thanë prit se shky. Perimet jemi gati, peshkun jemi gati, dhe patr... se kemi ko... Jo, kemi ko. Unë mendoj që du t'ishte patronazhisti i Kelit aji. A di pse, sepse ishte interist. Dhe mund ishte mua. Oh. Nuk s'marve shfare nga sporti. Dhe mekanik, që mund s'marve fare këpi. Du t'i përshtasni që këta. Jo, dhe dalëm edhe pak. Edhe pak, po. Në moment që fillon e bardha e kungullit, fillon dhe zbardhe, do të thotë që është gati. Peshku po e po. Po dhe kungulli janë të dyja njëkohësisht që mos dali një pjekur, një papjekur, trashësia dhe çdo gjë është llogaritur që të dali e saktë. Un kam 4 minuta. 5. Unë e shërimet, ti bën purën, gjatë kohës që ti bën purën, unë kam gjerë berimet. Unë i them 5 Fatjon ishte kështu. Me vete, po si t'ja bëj unë? Jo, është shumë djesë, do më thënë, do janë problemet e një... Jo, unë e kam thënë edhe herë pas herë, se shikuesit më thënë, po mi më... Të janë problemet e një programi live, po t'ishte emision me regjistrim, sigurisht me na duhej komplet ndryshe. Duke qenë se është një program i cili bëhet live, dhe gatimi këtu është live në kohë reale, pra tani në këto momente, ora është 10:02 minuta, për t'ja u thënë këtë gjën, herë pas herë ndodhin edhe këto gjëra, se ka spostime, ka fasha publicitare,
dhe shefi do gjithmonë kohën e vet për të gatuar. Prandaj të kërkoj ndjes. Jo, nuk ka problem. Që tash në zjerin e perimeve shikojmë zjerin që të jetë sa më efikase, të jetë sa më fikse për arsye që ju hum klorofili dhe ju hum ngjyra. Me fjalë, ne themi që duhet zier, por nuk është të thënë që brokoli të zier në kërcel. A kuptoj. Se po zier kërcel, i bie që lulja sipër është shpërbër. Okay. E njëjta gjë ndodh edhe me lulje lakrën, që e njëjta gjë nuk duhet presim të zier kërceli. Kërceli mund ta heqim dhe përdorim pjesën sipër, ruajmë dhe ngjyrën. Me fjalë, nuk ju humbet klorofili. Dakor. Unë kam bërë të gjitha bashkë, se unë ja di pa ka shumë kohë se sa duam, por që nuk është kur zihen veç e veç është akoma më mirë. Okej. Okay. Po ne kemi edhe për efekt kohor. Pra, e thamë, këtë efektin kohor jam nxim jetën njerëzve, po çfarë të bëjmë tani? Është program live. Para ama të premtoj që do vi të ushqehem te Ekosi. Një rast. Do vi me kënaqësi për të relaksuar, jo për të punuar, por do të thonë ti të punosh, unë do relaksohem. Në krye të detyrës. Kështu që ma bëj halal të shpejtësinë e ditës sotme. Alo pak vajin. Vajin, po. Jo, të marrën perimet dhe piperin dhe kripën e Himalajës që ti e kishe... E ka me fiksim. Edhe më fiksove tani edhe punë me punën e ati, kakalecit vjollë që të bëka mirë për rrudhat. Është... Na qeni kakalec vjollë, ti shtrydhëm t'ju marim vaj. Vaj kakalec. Po i shtrydhëm, mo. Vaj kakalecit është bën mirë. Edhe për sëmundet të tjera, por që aji është si më specifiku nga të gjithë kjo linja. Se është kakaleci thellësisë, është tigër dhe këto janë goxhat mirë, por aji është pak më specifik. Okej. Jo, nuk e dija që kishte këto efekt, në të drejtën, ja që paska. Tani, çfarë do? Na duhet të bëjmë në mikser karrotat. Ah, do më ndihmosh, shiko. Do më ndihmosh sërish ti. Të ndihmoj. Apo ka pak karrota, okej, në rregull atë. Nuk janë shumë. Peshku po bëhet. Peshku u zbardh faktikisht. Do presim tani sa të bëhen edhe kungujt. Si është ajo kungull mos të mbif të fara ku do shkoj më del përpara. Është 10:04 minuta ora. Më jep. Të do të ndihmoj edhe pak me pak lëng. Me lëngun e vet perimeve, ti do hedhësh pak krip, pak vaj, pak piper dhe kaloje në blender ndërkohë un bëjmë gati me perimet e tjera. Shumë mirë. Dhe jetësh prapë? Po. Jep. Ke prapë. Tani, më theje. Krip. Krip, piper. Piper. Pak vaj ulliri. Dhe në blender. E shi, një kështë. Pak vaj ulliri. Ti po e ndërko? Repat, si thoni, panxarin. Panxar. Panxhar siçilli. Po bëjmë puren e... Dhe shtash kastravecit. Karotës. Besoj se dhe arrim kohën, te ishku po thuaj se është gati, pureja po, perimet janë gati. Iku. Kështu që... Jemi okej. Okay. Shumë në rregull. Jemi okej. Okay. Kaloj këtej. Fillim me ndërtimin e pjatës. Tani, shiko që të bëjon. Do të heqë të gjitha këto produkte të cilat ty nuk të duen. Të duen më këto? Asi gjo. I heqim. Është që kromuj këte, do të them atyre pastrusave të me regullojnë pak. Jo, këtu janë regull, gjitha gjërat janë regull. Njëra pjatë është atje, kjo është këtu, kjo është tu, dhe fillojmë me mfal. Unë po pres me dorashk në dorë. Imi gati. Se është, jo është, kjo ka filluar të të kurët edhe ky kungulli dhe kam përshtypjen në shbërë. E... Edhe pak fare. Vendosi këtë tjera. Të vendosim peshkun edhe jemi gati. Okej. Okay. Kështu pra, u më jepni edhe njerë grafikën, se vetëm njerë e dhamë. 250 gram fileto peshku në rastin konkret në kemi marë lebrek. Pa. Mund të merrni kocë, mund të merrni çfarë lloj peshku që ju dëshironi. 400 gram karrota, 200 gram brokoli, 100 gram asparag, 100 gram lule lakër, 100 gram baby patate, 100 gram panxhar sheqeri, pra panxhari, një kokër limon dhe kungull. Çfarë ke nevojë? Një lugë gjelle aty. Jemi okay. Lajmi na duhet? Po. E solla?
Zakonisht lajmin unë e përdor të filetot me vaj ulliri hurdhër. E vendosim e bëjmë sos vinegret dhe spërkasim peshkun para se të dalë, por për efekt kohë nuk e bëjmë dot. Del një sos i bardh, gjithsesi ti lëre se presim i gjysmë dhe vendosim anas peshkut, nuk ka problem. E 7 minuta ashtu, o zot sa voçi jam. Më duhet ta nxjerr. Po. Jam shumë shumë vonë. Më vjen në studio për pak, në fakt një vajzë super e talentuar. Shumë e veçantë, bën muzikë shumë të veçantë, dhe me zi po e pres në fakt për bërë një intervist, ka shumë pak këngë, sa po ka filluar, dhe më duket se bën këngë edhe për të tjerët. Nuk e di nëse ju ka rastisur muzika, të pëlqen muzika elektronike? Ja. Jo, s'të pëlqen, është? Mirë, e prezentoj pastaj, pra nuk po e prezentoj tani se merret me muzikë elektronike. E desa, quhet vajza, do vi vetëm pas pak në studio. Se çfarë muzikë të pëlqen ty? Po Erik Loshi të pëlqen? Erikun e kam mik. Ah, mirë atë. Dhe nuk e dija që kot që duam të dy bash sot. Prit, prit. Çegat. Çega thek. Zjarr. Doktor? Pa më, pse kam edhe një dorës tjetër. Jo, prit. Të ndihmojmë në gjë? Përveç mbajtjen e kësaj? Të digin gishtat? Nuk të digin gishtat. Pse këtyre shefave nuk ju digin gishtat, mo? Jemi sprovuar. Nuk e di pse. Ju mund të presh. Jemi sprovuar. Super. Më vjen të qaj. A di pse më vjen të qaj? Se nuk ka dot tani. Pak vaj ulliri, lajmin dhe jemi gati. Ja, kush vaj ulliri? Kush vaj ulirit? Ja ku është. Besoj se dhe kohën e arritëm, ëm? Hajde ti, e rëndësi të që arritëm në... E mbaruam, i mbaruam të dyja receta. Jo, është tamam recet për... Është super recet. Të dyja janë super receta. Ti jetë pak vaj ku ti jetë? Apo të jetë është ti? Idhja ti se... Thashtë, ashtë në fundë do të sosin vinegret, por që neve... Nuk e bëjmë do të për efekt kohor. Për efekt kohor. I jetën pak lajmë. Fatjon, unë të jam shumë i njohës që sot ishe në program, dhe të jam shumë i njohës bitë gjitha që punove në kushte kohore... Unë jam mësuar. Po, në fakt po, mua më përshtypi se ti kështu je gjithë kohës, vrap e vrap. Një të fshirë buzve Albanë dhe imi gadi. Perime të freskta, fileto jo koce, me lus pa kungulli, është një ushqim... Levrek. Levrek, mund po është... Koc. Po, mund bëtë dhe koce, nuk ka problem. Dhe papardelit me karkalet, që janë të shkëlqyer. Që janë me kërpurdha, mund të bëhen me çdo lloj kërpurdhe, puke, porcini, champignon etj. Sidomos po të ishin puke. Sidomos po të ishin puke dhe ishte akoma më mirë. O zot i madh, të lumshin duart, faleminderit shumë. Shumë faleminderit që ishe sot në program. Kënaqësi. Kënaqësi e madhe që gatuajmë së bashku edhe dhe dy shije vërtet shumë të veçanta. Një recetë e shkëlqyer edhe tjetra super e shkëlqyer, të dyja të bëra në kohë rekord. E pa vetë se sa shpejt mund t'i bëni dhe bëjini edhe ju. Pse mos t'i bëni në shtëpi? Produktet i keni, gjeni shumë kollaj. Po përveç kësaj, ju keni mundësi që t'i gatuani në kohë rekord. Të gjitha këto receta i gjeni në YouTube në abc.news.albania. Recetat e ditës sot me mjafton që të futeni edhe të klikoni për shembull papardele me kakalec viola, kërpurta champinjon. Edhe dhe gjitha. Mirë, do të bëjmë një shpudit vogël publicitare, vrapë e vrapë pasaj shkojmë tek këndi i bisedave se vinë miqtë, që do të na shoqërojnë deri në fund të programit ditën e sotme. Faleminderit shumë. Asgjë, gjithë mirë.